Aktivitetet elektorale kandidati për kryetar të Prizrenit nga Shaqir Totaj ka prezantuar projektin e nënkalimit dhe parkingut nën toksor në lagjen Bazhdërhane. Kandidati për kryetar të komunës së Prizrenit nga PDK Shaqir Totaj ka prezantuar projektin e nënkalimit për siç u shpreh ai deblokimin e rrugës në lagjen Bazhdërhane. Nuk është tunel, po është nënkalim në një gjatësi diku afër 180 deri në 200 metra, ku makinat të cilat lëvizin në drejtim nga stacioni autobusave drejt daljes së Prizrenit do të shkojnë nëpër nënkalimin, kurse makinat që lëvizin në drejtimin e kundërt do të jenë në mbikalim. Pos në nënkalimit Totaj tha se në këtë lokacion pranë shtëpisë së bar do të ndërtohet edhe një parking nën toksor minus 3 kate. Që do t'i përfshin diku afërsisht 650 deri 700 parkingje. Lokacioni është pikërisht këtu ku jemi tani, kurse mbi tokë të shprehem kështu, do të jetë një objekt P+1 ose 2, jo më i lartë se ndërtesa aktuale rezidenca kryetarit të komunës. Dhe aty do të jetë një qendër e rinisë dhe do të jetë një qendër hacker space ku të rit mund të zhvillojnë idetë e tyre. E kjo sipas Totajt është e mundur brenda 3 vjetëve pas ardhjes së tij në krye të komunës.